Sidomos tek vajza në shtëpi. Po them. Që flas? Po pse ke këtë nivel, Egra? Pse ke këtë nivel diskutimi? Sepse mos qove nga gjumi, do ke padurpsi. Dhe ti të jep të drejtën. Dhe ju gentilesën mos kërkosh asgjë. Dhe ti të jep të drejtën të thuash shumë. Që është një gjë shumë e shenjtë njeriu. Ti të jep të drejtën të thuash më pila, që ti je gomar. Po sepse sa po the jam në sallon. Ë? Dhe mos kam shumë artikuluar. Egra, je shumë sakt. Sikur ke ilusione. Kupton? Vendose zemër mikrofonit, Egra. Kam disi e zëmë shëfë ja. Një po, po, shof, dhe të njëtë me ty këtu edhe shof. Po, në su shetëca. Qa të randë? Jo, kë shetëcam, hajde në greqë. Pa tjetër, pa tjetër, po jesot, nesë. Nesë më gjesë. Nesë mos... Fiks një më gjesë. Mos gjosh kesh, nesë. Nesë është ti do kesh zimë. Mos gjosh kesh. Mos gjosh kesh. Po të përgatis që sot e grila. Nuk do mos gjosh do, se ti nuk do flesh dalë sante. E ti, oh, unë nga ty njerë. Nuk më zëj gjumë i të. Egla. Oh, gomari e glos. A do fillosh të mendosh pak se si do zgjohesh ti nëse? Po. Si mund tjetë për shumë? Nuk e di, po me atë fityrën të atë si një, që të them, zhapik. Egla. Si një zhapik. Egla. Si një zhapik në një ditë verë shumë të nëzat. Letë lajmi të gjithë si egla. Edhe gjuën si një zhapik i vërtet. Fix. Dhe fytyrën si një zhapi qua. Po ti, s'ke pun tjetër të shofë gjuën time? Po, gjua jote të bën ty, kupton? Gjua jote të bën ty. Mos që gjëra në përmënd, ti gjua jota. Që më shef mua gjuën. Qëfar të qoj në përmënd? Mos që gjëra në përmënd, kur më shef mua gjuën. Qëfar aludon? Mos që gjëra në përmënd, se jemi dhe t'izoluar. Përgjigjo, qëfar aludon? Të përgjigjo? Po, qëfar aludon? Pse, mos që, mos jetë vetë po aludon seksualisht mua ti? Ua, qëko ka minja aty aty, unë po të mos aludoj gjëra për lojë. Kujdes me gjuhën, më thua mua aty, ke patur psi, ke fytyrë ti të më thua, mos me ndoj gjë për gjuhën time? Thashun po, po pra po, që me ndoj zhapikun, po aludon seksualisht. Ta shi se qëkoj minja aty të seksualisht, se shpa i më i motër. Ti po aludon seksualisht. Unë të thash që ti për gjuhën time mund të shkoj minja të gjarëpri, të zhapiku, të shumë këmshni. Këtë po të them unë, je një zhapik që ke një gjuhën zhapiku. Këtë po të them, unë këtë po të them. Unë këtë po të them, dhe ti po thua kujdes me gjuhën time, mos e me ndohë shumë. Pse qëkoj, pse qove të seksualisme? Sepse atë po aludon, sepse unë e më artiste fjallës, di në tekstet. Jo, ti e qove në drejtim, qovë se ti ke gjërat e tua, asë nuk duat i di, se nuk më përkasi. Qëfar e në gjërat e mija? Për dërsa ti përmënd gjërat seksuale, nuk është e drejta i me të farë të diskutoj. Kupton, ti e diskutove, mbaj që këmë shien. Eftove, këtë mua betë këtë mesnesh. Mbaj që këmë shien, se keni zakon të futen i dushe të rejshë ju. Shushë, pa, për ty i erë duhen 6 veta. Për 6, pra, ato ke je i përshtirë, Graciano. Je shumë i përshtirë, zemra. Ashtu, e? E, por tretë ju të fletë shumë. Njëri ju një thonë që është pasqyra që farë ka brënda. Po. Me të pa ty. Po. Në më thonë, ti je një personaj i vizatuar me copëzat të shpirtit që ke. Në, mi faktën që kam i vizatuar. E pas kam i vizatim. A e gla? Je shumë i përshtirë, zemra. O. E thënë nga ty... Ke një fytyrë të përshtirë. E thënë nga ty... Do më thënë që ke një brendësi të përshtirë. Unë e marrë shumë për bazë. E thënë nga ty emocionojmë shumë. Unë mësa marrë shumë për bazë të nga gjysma botës. O, Egla... Të hypë dvedim qef, thotë Shkodrani. Po, po... Thënë edhe një gjë tjetër. E ti mirë ti. Gota verës, Egla... Po, gota verës. Ishe shumë mirë, Egla... Gota verës... Që patë më Egla që përfundove shumë... Qëfar patë si pas te? Si këshumë... Qëfar, si... Si këshumë, Egla... Qëfar... Që arrinë të ofendosh një banor si puna ime në këtë farë feje... Ku e pe ofezën, no? O... O, jago i vogër... Qëfar është jago, se unë jam ignorant? Je ignorant, po... Nuk do të ta them, duhet ta mësosh vetë qëfar është jago... Po që është me të, e kishtë të sigur që ti se din të shfarë është jago. A i që po të shëfë tani, e kishtë të sigur që ti nuk e di e shfarë është jago. Kupton? O zemra ime. Ta shpjegon e gla që është jago. Jago është nga personajët e Shakespeare. Me që edhe balerin. Ty të meret frima, pasaj kërkon lullë, mos ma shpjego, mos u lodhë. E ke një personaj të Shakespeare-it, një nga veprave më të famshme të Shakespeare-it. Duat të të kurseje, duat të të kurseje, gla.
të lutem, merr një pozicion tjetër se mbas se flet më bukur. Ndroje pak pozicionin. Me ko flas unë, zot. O, zot. Po lere zotin. Tipat e fatin të më kesh mua 3 krevate larg, kupton ti? Çat ra fati rrugës. E pastaj çeni themi ne fat. Një njerëz që thot çfarë është Jago. Ky fat, më fat. Një rob që të thot çfarë është Jago. E di çfarë fati është ky, ky është fat. Thank you.